kjo është arsyeja pse largohen shqiptarët. Sepse këtu është vrar shteti së drejtës, është vrar barazia para ligjit, është vrar konkurenca e lirë, është vrar meritokracia, e kuptoni tani kur bën tendrat në këtë mënyrë që nuk është i vetmi rast, po që është një rast kaq flagrant. A e kuptoni se ç'bëhet me konkurset për në administratë publike? Ku një kontingent shumë i madh i administratës po spatën kryer vepra penale nuk mund të marrë pozita drejtuese? A e kuptoni kur bëhet kjo lloj me tendrat në këtë mënyrë kaq të hapur nga vetë kryeministri, praninë edhe të ministrit të brendshëm? A e kuptoni se çfarë bëhet me konkurset në polici, se që bëhet me konkurset e maturandëve, se çfarë bëhet me zgjedhjet, se çfarë bëhet me hipotekat, me pronat e të gjithë qytetarëve shqiptar, se çfarë bëhet me çdo gjë në këtë vend. Prandaj e kam thënë që kjo qeveri ka rënë me kohë. Dhe prandaj është detyre çdo shqiptari jo të largohet nga vendi, se nuk është kjo zgjidhja, nuk kemi atë për të humbur, për dorëzuar, për të qitur dhe kurseci për të tradhtuar. Prandaj zgjidhja është të gjithë së bashku për të rikthyer rendin kushtetues në vend që ka rënë, dhe ky rast tregoi se si është rrëzuar, është përdhosur rendi kushtetues në vend, për të rikthyer drejtësinë në vend që ka kapur për fyti një kryeministër bandit që sillet në këtë mënyrë me shtetin, me ligjin dhe demonstron në mënyrë publike, dhe njëkohësisht për të rikthyer barazin për para ligjit të gjithë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Prandaj, mjet i pazënësushëm mbetet referendumi, që do t'i kthejë fuqinë njëherë për gjithmonë gjithë qytetarëve shqiptarë, që të mos ketë më halldup të bëj lojra të tilla me kushtetutën, me ligjin, me shtetin,